Nën kujdesin e organizatës Dorkas u zhvillua një aktivitet i veçantë që bashkoi moshën e tretë me të rinjtë, duke sjellë buzëqeshje, kujtime dhe energji pozitive. Në këtë takim, pjesëmarrësit u bënë mësues dhe nxënës për njëri-tjetrin, duke ndarë lojërat me të cilat janë argëtuar në etapa të ndryshme të jetës. Të moshuarit rikthyen lojërat tradicionale, të cilat ngjallën nostalgji dhe kuriozitet tek të rinjtë, ndërsa këta të fundit prezantuan forma moderne argëtimi, duke krijuar një bashkëjetesë të bukur mes së shkuarës dhe të tashmes. Më parë lonim me me fije me pe kështu, e kapnim dhe e bënim jo lumë, jo kapërzime kështu se ato lojna kishin atëherë. Ose lonim me cingla, me këto kështu, domethënë që mblidheshim me Me plloçan edhe femrat tani kanë tjetër lojna shumë të mira, që këtu lozin me bilardo, lozin me me marrjen e pikëve. Me ndihmën e një gjyshi mësova se si të luaja domino. Si eksperiencë ka qenë shumë pozitive, më pëlqyen të gjithë. Gjyshrit e gjyshet ishin shumë të çiltër, shumë të lumtur. Unë me gjyshit sot kam luajtur lojën Mos u nxe, kam luajtur dhe me pantomima. Ishte një eksperiencë shumë e bukur sepse ne kaluam kohë me gjyshin në një mënyrë ndryshe. Gjithashtu mësova dhe si të luaj shah. Ky aktivitet që u mbajt tek Qendra Rinore në Korçë, shërbeu jo vetëm si formë argëtimi, por dhe si një mënyrë për të forcuar lidhjet shoqërore, për të nxitur respektin dhe mirëkuptimin mes brezave, si dhe për të promovuar përfshirjen aktive të të moshuarve në jetën komunitare.